Eu mendoj që thelbi i qëndrimit Ramës në Londër nuk qe për t'i treguar Shqipërinë e bukur. Qe për t'i thënë që ju po përdorni Shqipërinë për luftën tuaj të brëndshme dhe në deklaratat e qeverisë britanike ka racizëm anti-shqiptar. Çka deri në far pike është e vërtet? Deklaratat e Suela Braverman, se ka ministrja jashme, janë në limitet e fjalorit të të qenit racist. Por, tani, ne këtë jemi mësuar, e kupton, rolin e njeriut që do pajtoj Turqin me Greqin, rolin e njeriut që i tregon grekve se kusha ka mbrojtur Akropolin, nuk përbën gjë të re. Problemi ynë Shqipëri nuk është korrigjojmë racistët e djath të qeverisë britanike. Roli ynë është analizojmë, ore, ç'është ky vend që prej 10 vitesh drejtohet nga Edi Rama, ku njerëzit njësoj si në vitin 90, rrezikojnë jetën, kalojnë oqeanin, vetëm për tu arratisur nga mbretria e njeriut që do i pojmëson anglis rregullat e bashkëtesës dhe antiracizmi. Pra, po ta themi me dy fjalë, Rama e zhvendosi, u përpoq ta zhvendosi, sepse po ndjekësh tipin britanik, vë duart mbi kokë, përshkruajnë dhe vizatojnë një vend ku asnjëri nuk ka të ardhme, ku të gjithë duan të largohen, e madje, gardiani që është edhe gazetë e majt, tale ja që kejtë sa thoshte aty dhe kullat po marin fytyrën e Edi Ramës, duke i drejtuar asaj kullës që, duke referuar asaj kullës që po bëtë në qëndër kratë 15 kaqit. Pra, nga kjo pamje zeze një vëndit korruptuar, si që tregonte dhe raporti Dashit, nga i cili tri të aratisen, Rama shkon atje dhe ju jep leksion anglezve se si ata nuk duhet votojnë për ministra që përdorin gjuhë raciste. Mendoni se do ndryshoj në një vot për këtë pun, ai sa ndryshoj vota kur i thamos votoni për Trumpin, se është turfi njerëzimit. Pra, roli klonit që do të ketë rol në politikën ndërkombëtare, është asë një gjë. Po kjo në këtë rast bëhet thjesht për të për lajmet që kapin portalet shqiptare. Pra, ne nuk jemi vëndi ku njerëzit rrezikojnë jetën për të arratisur nga shteti drejtuar i Ramës për 10 vjetë, por ne kemi këta hallin e racizmit antishqiptar që ekziston Britani.